Disa të sëmur e disa në mosh mjaft të madhe, erdhën posaçërisht nga Italia për të kërkuar nga ambasada italiane në Tiranë që marrveshja teknike për pensionet të ratifikohet në parlamentet e dy vendeve. Me lot në sy shqiptarët që kanë kontribuar për shumë kohë në Shqipëri dhe në Itali duan që vitet e tyre të punës në të dyja shtetet t'ju njihen edhe të marrin pensionin që ju takon edhe në shtetin e fqin. Dua dhe unë t'jetoj si gjithë njerëzit, jam operu me tumor. Edhe një javë kam që kam lonë në kimioterapit. Si pensionin, a italioni ka morë 20 pensionin, në ishke në morë ala gjithë. Nuk soj asë një loj drejte. Ka dhënë 100.000 lek pension, qeveria jo. 65 vjeç, në takon, kam balë një nërhyre zemër, duhet hipin shkallë për të nxjerë bukën e gojës. Nuk është normale kjo. Në thirrjet e tyre, ata akuzuan qeverinë shqiptare dhe politikat e huaja, se për shkak të neglizhencës po përballen me jetesë të vështirë. Midis nesh është Zoti Sali Burgia, 82 vjeç. Kemi Zotin Madrit Malikati, 78 vjeç. Është për tu habitur, si ka mundësi, zot ambasador, që këta persona nuk marrin të drejtën e pensionit. Jemi të ndershëm, kemi punuar, kemi derdhur djersën dhe presim që të na jepet. Kemi ikur çuna të ri nga Shqipëria, u plakën në Itali. Sot jetojmë pa një pension, në kurrist të vetan. Dhe ky është turpi politikës. I pari që ju përgjigj kërkesave të tyre edhe duke u ballafaquar me ta, ishte ambasadori italian Fabrizio Buzzi, i cili garantoi se kjo çështje do të zgjidhet shumë shpejt. Më duhet t'ju siguroj që nga pala italiane po bëhet maksimumi për ta zgjidhur këtë problem. Kemi folur për ta arritur një dakordsi me palën shqiptare. Ne jemi tani në momentet e fundit të dakordsimit, mungojnë edhe pak gjëra. Në javët e ardhshme apo maksimumi në muajt e ardhshëm, do të realizohet firmosja e marrëveshjes italo-shqiptare. Keni fjalën time që nga pala italiane do të bëhet maksimumi. Shqipëria dhe Italia përfunduan negocimin teknik të marrëveshjes për pensionet më 26 korrik të vitit 2022 me votimin e kësaj marrëveshje në parlamentet përkatëse për njohjen e viteve të punës do përfitojnë rreth 500.000 shqiptarë që jetojnë e punojnë në Itali.